Ju nga tjeta uroj të jeni mirë dashur miq, kanë qarkulluar në orët e fundit disa mesazhe të cilat kanë zbritur për popullin nëpërmjet portaleve dhe mediave të caktuara, të cilat flasin se zëvendës kryeministrja tashmë e shkarkuar Belinda Balluku është aratisur nga Shqipëria. Çfarë po ndodh dhe a ka mundësi që të jetë aratisur dhe pse i nxjerrin këto lajme, cilat janë mesazhet që sistemi po përcjell për shqiptarët për lajmin e aratisjes së Ballukut. Në qoftë se është aratisur, çfarë duhet kuptojmë, dhe në qoftë se nuk është aratisur, çfarë duhet kuptojmë. Dhe një pyetje tjetër e madhe që është e rëndësishme që është bërë sot për shqiptarët dhe që është artikuluar gjërë e gjatë ndër shqiptarët është përse u shkarkua Elisa Spiropali. Elisa Spiropali ka qenë një personazh në rritje brenda Partisë Socialiste dhe brenda sektit të Rilindjes dhe ka qenë një figurë e cila e ka parë vazhdimisht në ëndrat e saj veten në krye të Partisë Socialiste si trashëgimtare e mundshme e Edi Ramës. Për sa kohë Edi Rama ka qenë në fuqi, ajo ka qenë një ëndër legjitime e disa personave, sepse Edi Rama e dinte mirë se me çfarë ishte rrethuar, po për sa kohë Edi Rama ishte në pushtet dhe i fuqishëm, mënyra e tyre për të mbritur në krye të Partisë Socialiste ishte zbritja dhe lëpirja e të gjithë centimetrave katror të personalitetit të Edi Ramës, siç kryente aktivitetin e saj ish ministrja Elisa Spiropali, mamica e Skënderbeut, mamica e cila fliste për gigantin Edi Rama. Këtë do ta shohim pak më poshtë. Përse po u thonë shqiptarëve është aratisur Belinda Balluku? Pikë pari, këtu kemi dy skenar. Skenari 1 është që të jenë duke bërë një test për popullin dhe skenari i dytë është për të parë për reagimin, si do të reagojnë shqiptarët, dhe skenari i dytë është që ajo të jetë aratisur vërtet dhe nga ana tjetër aratisja e saj na jep të kuptojmë shumë gjëra. Skenari i parë, le të fillojmë me të parë, në qoftë se Balluku është aratisur në të vërtet, kjo do të thotë absolutisht se ekziston një frikë reale për një hetim penal serioz nga spaku i nxitur nga partnerët ndërkombëtar. Dhe ata mund të kenë tashmë informacione serioze për dosjet që pritet të hapen. Askush ne nuk i kemi parë provat e fundit që ka dërguar spaku te komisioni parlamentar që do të merrej me mandatin e çështjes Balluku, por me sa duket Edi Rama e ka lëshuar Ballukun, e ka lëshuar dhe është përpjekur që në tentativë e sipër për të marrë në kontroll, turbulencat e mëdha që i ndodhin atij tashmë që ka hyrë në një konflikt me kutinë e tij të zezë, me Belinda Ballukun, e cila ka të gjitha sekretet dhe të gjitha informacionet e Edi Ramës. Dhe duhet keni parasysh diçka shumë të rëndësishme. Belinda Balluku nuk është përballë kësaj hataje sepse ka vjedhur gjithçka deri tani për familjen e vet apo për fëmijët e vet. Belinda Balluku i ka thënë Edi Ramës që unë more pallosh, sepse palloshi e quante, ose e quante palloshi ose e quante këja. Këja ju e dini çfarë është këja, uja, r, v edhe a. Pra ju e dini se ç'është pallosh dhe ju e dini se çfarë konsideratash mund të ketë patur ajo për një kryeministër të cilët i thotë palloshi në komunikimet që ka patur me berberin dhe me varësit e saj. Rama i tha Ballukut, unë po të heq, po të jap mundësinë që ti të drejtosh. Kjo është një rënje me pambuk, pra goditje me pambuk e Ballukut për t'i thënë asaj që ti vërtet ike, por zëvendësit e tu do t'jenë ata të cilët do t'jenë në detyrë ndaj ti edhe nga Shqipëria, në qoftë se do t'arrim të shpëtojmë, të paktën të nxjerrim në hije. Tashmë shkarkojmë pak popullin sepse populli po zihen dhe je bërë barë e madhe.
o të të nxjerrim në hije, duke të të nxjerrë larg dritave të mediave dhe presionit, ose të të arratisesh, ose të jesh në burg. Ti edhe nga burgu do të jesh si Totorino, do të jesh si Capo Mafia, do të drejtosh ti nga burgu, sepse unë kam vënë vartësit e tu në vendin tënd. Unë kam vënë në postet kryesore, në ministrit ku ke qenë ti, unë kam vënë njerëzit e tu. Ndaj, ti nuk duhet ta përjetosh me dhimbje të madhe këtë gjë. Por, në qoftë se jemi në kushtet kur Belinda Balluku e ka kërcënuar Ramën dhe i ka thënë që shiko se unë nuk jam këtu për të marrë gjithë këto miliardat i ke marrë ti, kanë marrë të tjerët, sepse unë kam vepruar bashkë sipas planit që kemi folë bashkë dhe ti nuk ke shans të më dorëzosh mu. Rama i thot Ballukut, më lër të blej edhe pak kohë ndërkombëtare, më lër të fitoj pak kohë. Unë do bëj si kur do të shes, do të bëj si kur do të lëshoj, do të bëj si kur do të tradhtoj, në mënyrë që të ulim presionin Amerikan dhe presionin Gjerman. A keni parë çfarë lloj skizofrenie politike ka mbritur ka sulmu Gjermanin. Gjermania ka qenë garant dhe syri i Amerikës në Ballkan ka qenë Gjermania. Gjermania ka qenë ajo që ndaloi shkëmbimin e territoreve, kur po bënte Rama me shokët e tij në Kosovë dhe me Aleksandar Vučićin dhe me Alex Sorosin po bënin planet për ndarjen e Kosovës, për shkëmbim territoresh, për Open Balkan, ishte Angela Merkel, ajo që ndaloi, ishte Gjermania, dhe Gjermania ka qenë vazhdimisht, përveç se motori i Europës ka qenë një nga valvulat e sigurisë dhe të sigurisë jashtëzakonisht e rëndësishme, qoftë për stabilitetin e Europës, qoftë për stabilitetin e çështjes shqiptare në Ballkan. Lufta frontale që Rama i ka hapur Gjermanisë në këtë moment është e lidhur pikërisht me rolin e avangard dhe me rolin e lokomotivës ndjes, me rolin e lokomotivës që kanë marrë Gjermanët në rrethimin e sektit të rilindjes. Përveç kësaj, Rama është jashtëzakonisht i shqetësuar për presionin në rritje të shërbimeve sekrete gjermane dhe të Bundestagut në përgjithësi ndaj Edi Ramës, qoftë në Shqipëri në mënyrë të drejtë për drejtë, qoftë në Parlamentin Evropian dhe në qarqet vendimarrëse politike në BE. Ndaj këto turbulenca të jashtëzakonshme të Ramës. Dhe kjo skizofreni akute e cila e detyron atë që në sallë të mbyllur të sulmoj drejt për së drejti Gjermanin duke konsideruar Gjermanin si një shtet i cili po luan kundër interesave të Shqipërisë. Kjo është një çmenduri më vete dhe kjo lidhet me kompleksin e madh të drejtë për drejtë që Edi Rama ka ndaj dosjeve që shërbimet sekrete kanë ndaj të afërmëve të tij dhe të rrethit të tij të ngushtë familjar. Dosje jashtëzakonisht sensitive, të lidhura me trafiqe dhe me situata të tmeshme, të cilat nëse dalin e shëmbin dhe e shkërmuqin në detaj. Ndaj, ai po nxjerr tashmë bashkë me enturazhin e tij politik në dukje kundërshtar të tij apo dhe aleat të tij, po nxjerrin dy tezat sot. Është arratisur Balluku. Pse mund të jetë arratisur? Po masin testojnë popullin dhe ndërkombëtarët. Si do të jetë reagimi i tyre në rast se marrin vesh që Belinda Balluku është arratisur. Në rast se reagojnë fort, do të thotë që vendimi i tyre apo plani i tyre për të arrestuar Ballukun ka qenë më i madh se ajo që po duket tani, dhe nëse e marrin këtë përgjigje, që unë dyshoj se do ta marrin, sepse ndërkombëtarët nuk bien në kurthin e Edi Ramës. As europianët, as amerikanët. Kush është kurthi që ai po tenton të ndërtoj? Do hapim fjalë që është arratisur Belinda Balluku dhe nëse shohim reagim të madh, qoftë nga ndërkombëtarët, qoftë nga populli këtu, ne kuptojmë se cili ka qenë plani pas goditjes së Ballukut. Pra, cili ka qenë plani për Ballukun, a do të ndalen ke Balluku apo do shkojnë ke Edi Rama. Prandaj Edi Rama ka kërkuar prej Ballukut që të hesht
dhe ta mbyll gojën, sepse Palloshi do të përpiqet të bëj. Palloshi i thot Belinda e konsideron Ramën në komunikimet që bënte me Berberin. Ata i kanë parë një pjesë të provave, provat e tmerrshme, të cilat i ka çuar Spaku dhe prokurori i Spakut komisionit parlamentar për ta parë, për ta hetuar dhe për t'i kërkuar imunitetin e Ballukut. Por ata nuk janë të sigurt se sa është mali i provave, sepse Spaku nuk është duke blofuar, dhe Spaku kur shkon për të godit, qofse nxjerr 2 dosje në publik, apo 5 dosje për konsum, qoftë për antarët e komisionit të imunitetit, qoftë për shtypin, qoftë për portale apo televizionet caktuara. Nëse Spak nxjerr X informacion, 1 dosje, 2 dosje, pa diskutim që ka dhe 10 dosje të tjera. Ndaj, ata po shikojnë cili do të jetë reagimi i ndërkombëtarëve, i Spakut dhe i popullit në rast se përhapin fjalën që Belinda Balluku është arratisur. Nëse është arratisur vërtet, pas një diskutim kjo ka ndodhur, sepse Edi Rama i ka thënë në tentativë për të zbutur Ballukun dhe për t'i thënë asaj që shiko, unë po të ndihmoj, i ka thënë largohu me njëherë sepse unë kam informacione nga brenda Spakut se ti do të kesh një arrestim të menjëhershëm. Ndaj frika nga arrestimi i menjëhershëm i Ballukut e ka shtyr Edi Ramën që ti thot Ballukut largohu menjëherë. Nëse ka indicje për masa më të forta sigurie dhe nëse ekziston një dosje tjetër e madhe voluminoze e cila ka për detyrë ta shkatërrojë tërësisht Ballukun. Dhe Rama nuk është se ka mëshirë, nuk është se është i mëshirshëm për antarësinë e sektit të Rilindjes, e bën këtë sepse duhet të mbrojë veten. Një nga arsyet tjera, nëse është arratisur vërtet Balluku, është sepse arratisja mund të jetë pjesë e një marrëveshje jo formale që Rama e ka bërë me Ballukun në këtë moment. Rama i ka thënë Ballukut, ti duhet të më shpëtosh, sepse po nuk shpëtova unë, ti nuk shpëton është e sigurt 100%. Dhe i ka thënë Ballukut, Palloshi jot, në qoftë se ka një mundësi për të shpëtuar, ti s'ke asnjë mundësi për të shpëtuar. Ndaj ma jep ta përdor këtë mundësinë e fundit. Në këtë rast çfarë ndodh? Ndodh një marrëveshje jo formale për arratisjen e Ballukut dhe Rama i thot ik përkohësisht, largohu përkohësisht dhe mos e destabilizo situatën se po na shkërmoqet shteti, po na shkërmoqet partia. Partia ka filluar luftën civile brenda. Dhe e dyta, që është e sigurt, është për të fituar kohë dhe negocim ndërkombëtar. Edi Rama do të vazhdojë të luajë të gjithë gurët e tij, qoftë në vendet e gjirit, të cilat tashmë nuk ja kanë më vaftin sepse janë në luftën e Iranit, e cila mund shpërthej nga ora në orë dhe nuk e ka mendjen më kushte ky as në Emiratet e Bashkuara Arabe, as në një shtet tjetër. Izraeli është gjithashtu i përfshirë në të njëjtën vorbull dhe nuk ka më kohë për këtë. As Netanyahu, as Tel Avivi, as Aipaku në Izrael, atje në Amerikë, as njerëzit e tij të cilat po kërkojnë atje. Gjithsesi, ai do t'i thotë Ballukut që ne edhe në qoftë se e kam unë, qoftë dhe 1% më lejo ta luaj këtë, dhe kjo nuk realizohet nëse ti nuk arratisesh, ndaj do ta arratisin Ballukun në mënyrë që të mos ketë mundësi të bjerë në duart e Spakut, që të blej kohë, jo që të shpëtoj. Shpëtimi i tij është mision i pamundur dhe ai e ka të qartë. Por ai do të blej kohë dhe arratisja e saj tregon qartësisht që e ka nxjerrë Rama, sepse po mos e nxjerrte Rama dhe policia e shtetit ka zero mundësi praktikisht të dalësh nga Shqipëria në kushte normaliteti. Por kur ka shërbime partnere, të cilave ju ke premtuar llokma të mëdha të sigurisë kombëtare të Shqipërisë, të porteve, të aeroporteve, të kontratave, të energjisë, të infrastrukturës që lidhet me sigurinë kombëtare, pa diskutim shërbimet e huaja
të vinë dhe të nxjerrin nga Shqipëria pas një lloj problemi, ndaç nga mali, ndaç nga deti, ndaç me makina diplomatike, ndaç me helikopter, kanë të gjitha format për të nxjerrë, në qoftë se kjo ka qenë besnike e shërbimeve anti-shqiptare, me të cilat ka patur kontrata. Dhe për të ruajtur kreun e bandës, që është Rama, ata mund ta kenë bindur Belinda Ballukun që po ne duhet t'i japim Edi Ramës dhe Palloshit, duhet t'i japim pakës kohë në mënyrë që ai të fitoj dhe atë 1% që i ka mbetur për të shpëtuar, ta përdor deri në fund dhe të shpëtoj. Në qoftë se nuk është arratisur, atëherë përse po krijohet kjo narrativ? Përse një nga ata që kanë nxjerrë këtë narrativ për shembull është dhe qarqe pranë opozitës. Ky skenar çfarë qëllimi ka? Kjo ka hedhje të kontrolluar të lajmit për konsum për të parë reagimin publik, 2 për të mobilizuar njerëzit e terrorizuar nga mëkatet e sektit që t'i mobilizojnë ata të dalin sa më shumë në protestën e opozitës. Nëse për opinioni reagon fort, ata përgatisin një skem tjetër dhe përgatitet edhe goditja më e fort ndaj Ramës, dhe nëse jo, zbehet historia dhe vdes aty. Pas një diskutim, Rama mund ta ketë hedhur gjithashtu për konsum dhe për të mbajtur në tension popullin, por edhe për të matur pulsin e tyre, dhe duke hedhur një lajm të tillë për konsum, Rama tenton të tregojë që dikush u sakrifikua dhe unë do të mbroj veten, e tenton këtë për të ulur presionin ndërkombëtar ndaj tij, për t'i thënë amerikanëve, europianëve dhe gjermanëve, të cilëve u ka shpallur luftë, për t'u thënë atyre që ja, unë e hoqa, unë e bëra detyrën time, por ajo nuk e pyeti Palloshin dhe shkoi u arratis dhe unë s'kam ç'ti bëj. Në qoftë se doni ta kapni, ju mund ta kapni tani, kërkojeni me Interpol, kërkojeni me policit tuaja sekrete apo me shërbimet e tjera sekrete. Tjetër hap që ka qëllim që fshihet pas përhapjes kësaj narrative është spastrimi i brendshëm i menjëhershëm i pushtetit, sepse Belinda Balluku nuk ishte një personazh normal. Ajo kishte peshën më të madhe dhe lidhjen e saj me të gjitha rrjetet në Shqipëri, rrjetet e krimit organizuar dhe me rrjetet e influencave ndërkombëtare, të cilat synonin të projektonin për 50 vitet e ardhshme pozicionimin e tyre gjeostrategjik këtu në Shqipëri nëpërmjet kontrollit të zvendës kryeministres, e cila e ka marrë përkohësisht përsipër të jetë kamikazja e kryeministrit. Ata do të përpiqen që ta pastrojnë këtë peshë kaq të madhe, është një shtangë shumë e madhe tek fyti i Edi Ramës, që rrezikon ta mbys atë dhe të ndalojë frymëmarrjen tek sekti i rilindjes menjëherë dhe ta bllokojë dhe të eliminojë, pra të shkarkojë dhe të shkatërrojë përfundimisht pushtetin e Edi Ramës. Balluku, ju e dini, kontrollonte sektorët më strategjik të Shqipërisë dhe spastrimi i saj merr me vete edhe shumë nga dosjet e pluhurosura tek të cilat mund të jenë projektuar çështje të jashtëzakonshme që lidhen qoftë me sigurinë tonë kombëtare, por qoftë edhe me ekuilibrat gjeopolitik ndërkombëtar, me të cilët Shqipëria ka detyrime kontraktuale brenda në kuadër të pranisë së saj në Aleancën Atlantikut Veriut NATO, por edhe në kuadër të riformatimeve të reja në skenën ndërkombëtare sot, me agresivitetin e rritje të Rusisë dhe të lojtarëve të tretë të cilët do të vinë, do të luajnë fort në Ballkan. Sigurisht, narrativa e arratisjes së Ballukut ka edhe një qëllim tjetër, që është tentativa për të bërë dizinformim nga kundërshtarët e pushtetit, dhe në këtë mënyrë përhapet një narrativ arratisje që të mobilizohet populli dhe të shikoj se fundi i Edi Ramës është shumë pranë, dhe kjo është një motiv shumë i rëndësishëm për të ndihmuar njerëzit që të mbahen me gajret. Pas një diskutim kemi edhe një mundësi tjetër shumë të madhe, që është marrëveshje e heshtur brenda sistemit. Ky është një nga skenaret
që i gjithë sistemi politik bipolar në Shqipëri kanë rënë dakord që ta eliminojnë Ballukun nga skena për momentin, një shkarkim i cili i ul tensionet momentalisht dhe u jep kohë edhe Ramës edhe Berishës që të projektojnë momentin e ardhshëm politik, hapin rrugë që ajo të mos arrestohet më njëherë dhe të eliminojnë mundësinë që Balluku të ekspozohet ndaj një presioni të jashtëzakonshëm ndërkombëtar. Sepse nëse bie në duart e Spakut dhe të amerikanëve dhe të hetuesve të BKH-s dhe nëse arrestohet, informacion të cilin mund ta ketë Rama, ajo mund të ndryshojë skenarin me të cilin apo për të cilin ka rënë dakord me Edi Ramën. Pra, ajo mund t'i ketë thënë dakord, mund t'i ketë dhënë Palloshit dakordsinë e saj për mundësinë që unë po largohem për momentin nëse shpëton ti më shpëton dhe mua, por ajo situatë mund ndryshoj kur Belinda Balluku të jetë në gjendje arresti, apo kur ajo të jetë e përballur me presione apo me oferta të tjera për të çmontuar Ramën. Ndaj Rama nuk e ka besën që ajo të jetë edhe në gjendje arresti, ndaj do të tentoj që ajo të jetë më mirë edhe e arratisur në rastin se kemi një skenar të tillë, pra që ajo të mos arrestohet më njëherë dhe t'i jap mundësi dhe oksigjen Edi Ramës që të fitoj kohë dhe ta lënë dosjen e saj në sirtar për një moment, sepse ja u vo erdhi qeveria e re, erdhi partia e re, tani lëreni, harrojeni këtë, do vazhdojmë punën, do rregullojmë sistemin, i hoqëm të korruptuarit, bëm riformatim, sollëm ministra të ri. Tani, fatkeqësia më e madhe është që antarët e rilindjes, të gjithë ata që pranojnë poste në këtë moment, janë njerëz të cilët po rrezikojnë jetët e tyre, karrierën e tyre dhe po rrezikojnë burgun, sepse ata janë vetëm leva dhe masha të përkohshme të cilat po i përdor Edi Rama për të nxjerrë nga zjarri 3000 gradë gështenjat e tij tashmë të djegura. Të gjithë janë kokë turku, antarët e rilindjes të cilët marrin poste nga një kryeministër në largim, janë të gjithë karta të djegura, të cilat po rrezikojnë shumë, sepse Rama ka rënë, është vetëm çështje kohe. Ndërsa një mundësi e fundit pra është që të jemi në një informacion intensiv që ka Palloshi. Mos më thoni pse thot Kreshniku Palloshi. Palloshi i thot Belinda, shefit të saj, Edi Ramës. Ajo e quante Palloshi. Është emër i lezetshëm sigurisht, por ju duhet kuptoni se cili është raporti dhe dimensioni psikologjik dhe emocional që ka antarësia e sektit të cilit ju i keni lënë në duar të administroj fatet e kombit tuaj. Skenari më i mundshëm ndërmjet arratisjes dhe mos arratisjes është një kombinim i të dyjave, që do të thotë me efektet që lindin prej këtij kombinacioni. Efekti numër 1, distancim politik, spastrim imazhi, eliminim i Ballukut dhe qëndrimi i saj jashtë për një kohë, dhe arratisja reale do të ishte një mas ekstreme e cila mund të ketë lindur apo mund të lindë në vijim nga informacioni i Edi Ramës që Belinda Balluku mund të arrestohet më njëherë nga Spaku dhe nga frika e tij e tmerrshme se ai mundet të shkojë drejt analeve të errta teje të rrezikshme në qoftë se Belinda Balluku e prish kontratën me Edi Ramën pasi të përballet me Spakun, me arrestin dhe pas një diskutim, ai e ka qartë që ai është fundi i tij politik dhe pas një diskutim Spaku do të ngjitet lart dhe do të shkojë në drejtim të Edi Ramës. Sigurisht, siç ju kam thënë, në koordinim me lojtarët strategjik gjeopolitik në Ballkan, sipas një projeksioni i cili rrezon regjime, bën tranzicion të kujdesshëm
por në të njëjtën kohë nuk shkakton gap gjeopolitik, nuk shkakton hapësirë gjeopolitike. Ndërsa sa i përket Elisa Spiropali është ekzekutuar politikisht nga Edi Rama, sepse ngritja e saj dhe tentativa e saj për të rënë në sy shumë si ministre e jashtme, pikërisht në momentin që Edi Rama është duke u rrëzuar nga pushteti, e krijon përshtypjen tek Edi Rama se Elisa Spiropali është duke u bërë gati që të marrë postin e tij brenda Partisë Socialiste pasi ai të ketë rënë. Protagonizmi i tepruar i Elisa Spiropalit në Kosovë veçanërisht, edhe në Amerikë në kohët e fundit, i dha Ramës të kuptojë që këtu po përgatiten antarësia e sektit që të zënë vendin. Pavarësisht se Elisa Spiropali thoshte që ky është Skënderbeu ynë dhe kjo ishte mamica, ajo e kishte këtë si një mënyrë për të bërë hipnoz ndaj Edi Ramës. Pasi Edi Rama dhe Elisa Spiropali ishin pjesë e planit që Edi Rama kishte për të bashkëpunuar me antarësinë e sektit të mjaftit, të cilët i ekzekutoi një nga një. Dhe Elisa Spiropali është ekzekutimi i personazhit të fundit nga Spaku dhe nga ju kërkoj ndjes nga G99, që ishin sekti i njerëzve të Erion Veliajt bashkë me Fugën, bashkë me Spiropalin, me Maznikun, me të gjithë këta. Pra, ky ishte produkti i Spakut, me të cilët në fakt Edi Rama bëri planin e tij të madh për të goditur Fatos Nanon dhe për të marrë Partinë Socialiste. Ndaj ai e di se çfarë plani ka bërë me ta, me antarësinë e ish G99-s për të rrëzuar babain e socialistëve Fatos Nanon. Ndaj ai e di shumë mirë që ata janë tashmë duke u bërë gati për të ekzekutuar atin e tyre politik dhe për të ekzekutuar Skënderbeun. Ndaj, Edi Rama e ekzekutoi politikisht Elisa Spiropalin për ta heqë nga rruga e tentativës së saj për të qenë në lidershipin e Partisë Socialiste. E para, i dha fund mjaftit përfundimisht dhe çdo njeriu që ka qenë pranë Erion Veliajs duke i ndërprerë karrierën politike, dhe e treta çka është më e rëndësishme, është mënyrë për ta nxjerrë nga kulisat e Ministrisë së Jashtme, pasi Ministria e Jashtme është një pozicion i lartë shtetëror, i cili të jep mundësinë të jesh kontakt me ndërkombëtarët dhe të shkosh të jesh i pranishëm në kancelaritë më të rëndësishme ndërkombëtare, çka e rrit mundësinë dhe probabilitetin që një lojtar të ris të nisë dhe të mendojë për të qenë pasardhësi në pushtet i Edi Ramës. Kaq kishim për këtë moment, të dashur vëllezër. Unë mendoj që sekti do të aratiset, aratia ka filluar, edhe nëse është aratisur Belinda Balluku, edhe nëse nuk është aratisur dhe e ka nxjerrë lajmin për këto arsye që ja përmenda më sipër, rezultati është që aratia e madhe e sektit tashmë ka nisur. Shqiptarët duhet bëhen gati për fazën e tranzicionit, që do të administrohet nga ndërkombëtarët për nevojat dhe kalkulimet e tyre gjeopolitike. Duhet bëhemi gati të krijojmë klasën e re politike që të mos i vendosin të gjithë ndërkombëtarët, por të kenë dhe shqiptarët aksionet e tyre. Këto ishin informacionet e mesditës. Të tjera informacione sonte në mbrëmje në 21:30 ka zhvillime tronditse në botë dhe në trojet tona dhe në Ballkan, të cilat do të transmetojmë ato, do t'i analizojmë live në këtë kanal në orën 21:30 sonte. Kaq për momentin, pjesa tjetër ju e dini vijon në numrin e aq.